Policia e Tiranës gjeti dhe sekuestroi këtë të diel mbi 400.000 euro, 8.500 dollar dhe 10 aksesor floriri në banesën e nën e birë të cilët u prangosën gjatë së shtunës, pasi në bashkëpunim me njëri tjetrin kishin inskenuar grabitje në një shtëpi që në fakt rezultoi se e kishin vjedhur të dy. Policia e kryeqytetit bëri të ditur se në banesën e tyre u gjetën dhe u sekuestruan 404.800 euro, 8.500 dollar dhe aksesor floriri që dyshohen të jenë vjedhur te banesa në rrugën e Kosovarëve. Ata i kishin fshehur parat dhe bijuterit në tubin e aspirimit të banesës së tyre. 49-vjeçaria Rozeta Dobi dhe djali i saj, 23-vjeçari Javier Dobi, u arrestuan një ditë më parë në Tiranë, pasi u denoncuan nga e zonja e shtëpisë se i kanë vjedhur 120.000 euro dhe sende të tjera me vlerë. Në këtë banesë, 49-vjeçaria punonte si sanitare. Sa kaq, një ditë më parë, gjatë kontrollit fizik nga policia, autorëve u janë sekuestruar 8 milion lekë, sende me vlerë, 3 automjete, ku dy prej tyre ishin vlerë me paratë vjedhura dhe veshje të tjera të ndryshme.